Mungesa e hapsirës në shoqatën autizmi po vështirëson punën me fëmijët që trajtuhen në këtë shoqatë. Ata kërkojnë të ambientojnë një hapsirë në kohetin përdes, në objektin që u adha në shfrytëzim Komuna e Prishtinës rreth 3 vjetë më parë. Për regullimin e kësoj hapsire, Ministria e Administratës Publike ka ndarë një donacion, mirë po, realizimi saj nuk u bëj mundur që 6 muaj. Cen Krasniqi nga shoqata autizmi, tregojnë se ishte vetë komuna ajo që ndaloj realizimin e këti projekti. Neve kur jo kesh nuk po bojmë. Strukturën nuk po e prekim objektit, hapsira është e pas shfrytëzumeve, neve po investojmë. Nesër që largohen prej kushit, ato janë hapsira që ju mbesin atyne në shfrytëzim, nëse atyne ju rritet nevoja për këto hapsira. Prandaj, une nuk po e shoh, ku është e keqja që neve po e bojmë, ajo pak ma shumë po më irriton, pse po ndodhin këto punë, ne me në disa formaliteteve që për shemull nuk ka apliku me kohë për pëlqim. Krasniqi poeti edhe një lutje për organet kompetente. E kisha lutë organet kompetente që t'i lajnë mos marveshjet politiken me zveti e të reflektohet me efekt të këneve, po se shesh me nevojët e veçanta. Prindret e fëmijave që trajtohen në këtë shoqat, shqetësohen për këtë qështja. Hatigje Krasniqi thot se realizimi projektit në këtë hapsir të pashfrytzuar do të ishte i mirëseardhur për të gjithë. Është shumë rrezik. Siç po shihet, është një ambient jo i mirë, po na si prind edhe terapistat, do më thonë, ju qëndrojnë afrë dhe nuk i lejojnë që me qenë vetë fëmijët. Në gjendje të mirë nuk janë as shkollët në të cilat fëmijët zhvillojnë një lloj terapie për të mësuar me mjedisin e jashtëm. Rritja një fëmijë autek, sipas ekspertëve, kërkon shumë përgatitje psikologjike, shpirtërore dhe pragmatike të jetës së përditshme. Të dim që kanë nevoja të veçanta dhe diferenca në zhvillim dhe kanë nevojë për një përkujdesje më të veçantë. Për atë arsye është shumë e rëndësishme që të plotësohen të gjitha kushtet edhe ambientet e përshtatshme që ne të arrim të realizojmë punën dhe terapinë tonë. Drejtori i shëndetësisë në komunën e Prishtinës, Bujar Gashi, në një përgjigje elektronike, tha se inspektorati komunal ka ndërprirë punimet pasi nuk është aplikuar për leje ndërtimore, siç është e paraparë me dispozitat ligjore në fuqi. Tutje Gashi tha se drejtoria që ai drejton nuk i ka në kompetencë lëshimin e lejeve për ndërtim apo ndalimin e tyre. Si zgjidhje të këtij problemi, Komuna e Prishtinës e shën ndërtimin e qendrës për autizëm dhe sindrom Down. Qendër kjo që sipas tyre do të ofrojë shërbime të specializuara dhe hapësira sipas standardeve të përcaktuara, në mënyrë që të plotësojë nevojat për këto dy kategori shoqërore. Megjithatë, Krasniqi thot se hapësira në objektin e ri nuk do të jetë e mjaftueshme. Ty do të jenë 800 metër katror për shoqatën e autizmit për shembull. Ato janë shumë të pakta në krahasim me nevojat. Momentalisht në shoqatën autizme trajtohen mbi 50 fëmijë me çrregullime të spektrit autik.